Unë tani do të kem një tjetër komunikim, këtë herë me kolegun Osman Stafa, I cili përveç protestës së artistëve patjetër, tashmë janë edhe përfaqësuesit politik të opozitës në mbështetje të kësaj kauze, e cila, siç e tha edhe vetë aktori Zalla, shkon përtej teatrit, bëhet tashmë për dinjitetin njerëzor dhe për shpirtin e rezistencës. Osman, të përshëndesh shërish, aty me ty ke edhe anëtarin e kryesisë Partisë Demokratike, zotin Alizoti, apo jo? Po, e të vim përshëndetje për sëri, atëherë unë të ndodhe me zotin Tomorr Alizoti, I cili është antari kryesisë Partisë Demokratike dhe ku do të kemi edhe një prononcim të tin lidhje me atë se çfarë po ndodh, çfarë ka ndodhur sot dhe çfarë po ndodh aktualisht. Zoti Alizoti, është normale gjitha kjo çfarë po ndodh, një dhunë e policisë që në orët e para të mëngjesit e vazhduar dhe gjatë ditës me raste sporadike, pra që kemi pasur përplasje mes palëve, dhjetra shoqëruar në policë midis tyre aktivistë, antar të Aleancës Mbrojtjes ndaj teatrit, gazetar. Si e komentoni këtë situatë dhe këtë çfarë po ndodh? Po kjo nuk ka nevojë për ndonjë koment të madh, kjo është një ditë e keqe për gjithë shqiptarët, është një ditë e keqe, është një ditë e trisht për çdo njeri që është qytetar, që të ndodhë mas 30 vjetësh demokraci, të prishësh një objekt arti, të prishësh një teatr, kur Shqipëria do të ketë sa më shumë teatre, që të civilizojë popullin e saj, të civilizojë shoqërinë e saj, të prishësh me këtë dhunë brutale një objekt arti. Por ka një gjë, të gjithë njerëzit janë të përkohshëm. Ky njeri që është I pari I këtij vendit, ky smur mendor, do hyjë në historinë e këtij populli që ka prishur një teatr. Ai e vendosi të hyjë në historinë e kësaj shoqërie, e këtij kombi, I këtij populli, që si kanë prishur as poshtuesit, si prishësi I një teatri. Pra, kjo është një trishtim I madh për atë, po dhe për ne që nuk mundu të ta mbronim gjë të tillë. Kjo është një fatkeqësi e madhe për gjithë njerëzit që kanë jetuar këtë kohë. Kur të bëhet një bilanc historik kur ne mos jemi më, do thuhet që në vitin X I pari I vendit prishi një teatr dhe e prishim nga epshi I tij, sepse nuk ka asnjë arsye, as politike, as ekonomike dhe në një fazë pandemie që prodhoi gjithë masivitet këtu, të ndërmerrë një hap I tillë. Dhe të ndërmerrë një hap tamam bolshevik si partia e tij në 5 të mëngjesit. Kur me sa kam lexuar dhe dëgjuar që është aligjore që institucionet e prishjes, pra që merren me këto gjëra, të veprojnë në 5 të mëngjesit. Pra fillojnë në 8 deri në 10 darkës. E prishin. Kështu ka vepruar Partia e Punës dikur, I arrestonte njerëzit në 4 të natës, në 3 të natës, 2 të natës, pse? Dhe e bën në emër të popullit. Pra dhe ky sot e bën në emër të shumicës. Është komplet I ngjashëm dhe prish një gjë që nuk riprish punë kërkujt. U hodh një tezë që thanë që nuk plotëson kushtet teknike. Ju e dini që para disa muajsh në shtator dhe nëntor janë 2 tërmete me intensitet super të lartë, që mendohen nga ekspertët që nuk qëndron për 50-60 vjet. Teatri ishte në formë. Madje u dëmtuan pallatet e reja, u prishën pallatet e reja, u prish një pjesë e madhe e Durrësit, teatri ishte në formë. Dhe fatkeqësia e gjithë kësaj situate është që epshi, pra epshi I një njeriu të marr është kthyer në institucion shqiptar. Për nëse ati I ngrehet sërish epshi, të prishë diçka tjetër e je prish. Kjo është fatkeqësia që do vuajnë shqiptarët nëse nuk reagojnë sot. Opozita mund të ketë problemet e saj, por teatri nuk është I opozitës. Teatri është I shqiptarëve. Dhe ky është një simbolik, një vepër arti, që kishte një histori të tillë, që fillonte që në kohën e Italisë, shkonte në kohën e komunizmit dhe në kohën post-komunizmit. Një njeri që gjoja vjen nga bota e artit, me narcisizmin e tij dhe urrëtin e tij, me mos realizimin e tij, prish një teatr. Dhe kjo është një ditë shumë e keqe kur e shikon në mëngjes që rënon një vepër që ka një histori. Unë kam dhe histori personale, gjyshi im është dënuar atje, aty është bërë gjyqi special është dënuar me varje. Ka një histori për mirë dhe për keq. Pra ky po shkaton historinë e qytetit. Ky njeri banal me një individ komplet banal, që del dhe me qese, bëdha aktrime, I shëmtuar, pra njerëzit e shëmtuar, po na shëmtojnë të gjithëve. Është aq e shpifur, është një ditë kaq e trisht, dhe më vjen kaq keq që njerëzit janë në shtëpi, dhe dalin për ndjenjën e tyre se ky është qyteti I tyre. Opozita mund të rimarrë veten, mund mos ta rimarrë veten, ky është një problem I një pjesë politike në Shqipëri. Është fatkeqësi, dhe është fatkeqësi që shikosh policinë e shtetit që paguhet me taksat e qytetarëve shqiptar, që ty të rrafi njerëzit që mbrojnë një teatr. Partia Socialiste ka dalë me mbrojtësh pallatet e pasanikëve shqiptar. Në piramidë është mbrojtur diku. Piramida që është një vepër mazoleumi I diktatorit më të madh shqiptar.
Kurse teatri ka luajtur njerëz që kanë një histori të kësaj kulture. Ky nuk është as La Scala, ky nuk është as teatri anglis, por është teatri i Shqipërisë, kjo është Shqipëria, ka që vogël është Shqipëria. Këtë histori ka. Nëse ti prish edhe ministri, do të prish atë s'ka më Tiranë, kush është Tirana? Tirana do jetë epshi dhe ego e dramës, i cili ka marrë kompleksin e perëndis që është shpëtimtari, është babai, do ruante shqiptarët nga pandemia. Pra shikoni sa pervers. Bëri një akt në 5 mjesit. Pra burracak. Pervers, në 5 mëngjesit, në kohë pandemie, kohë dje, izolimi, për të shfryrë një epshti. Unë mendoj që teatri se ka prishur revelia. Teatri, ose ta shtroj ndryshe përgjigjen dhe pyetjen bashkë. A më gjeni dot në kryeministër në Afrikën, në Ballkan, që ka një epsh me prishi teatr? Nuk ka. Mos fidoni me gjeni një që do me prishi teatr. Kur këta kanë hedh para pa fund në tendera, në vjedhje dhe kishin problem të rinovonin një ndërtesë ose të ndërtonin një teatr tjetër modern. Tash këtu në mes Tiranës, e cila është projektuar nga arkitekt me famë europiane e botërore, që në kohën e Italisë, do ngrihet një ndërtesë që s'ka sens. Sepse kjo është po të shikoni ministri, të gjitha është në harmoni me gjithë situatën. Po nga çdo aspekt që ta shikosh, më e trishta për mua është që epshi i Edi Ramës është bërë institucion në Shqipëri. Një pyetje, opozita ka ndërmarrë vendimin që të dalë në protesta mbar popullore për të mbështetur si Aleancën e Mbrojtjes së Teatrit, por edhe të organizojë vetë protesta. Sa rëndësishme është sot të protestojmë dhe në këtë kohë? Ta bëjmë fare pak institucionale. Sot duhet protestu fort. Fort. Njerëzit irracional, pra të çmendur, nuk kuptojnë argumenta racionale. Se njëri normal nuk prish teatr. Duhet protestuar të gjithë shqiptarët me gjithë energjinë. Hecni me gjithë energjinë që keni. Hecni dhe një çunin e surrelit gozhdojeni mirë. Sepse ai kupton vetëm free. Hecni fort. Bëjeni për veten tuaj këtë gjë. Mos e bëni, aso nuk keni për të bënë gjë për mua, bëjeni për veten tuaj. Frenoni një njerëz që ka nga binari. Frenojeni. Neroni para 2000 vjetësh në Rom kur çmend të diqte Romën, e morën dhe e çuan mal. Jepini i gjym për të mërë veten tuaj. Të merë dikush në telefon të dela i lajt durët. Pra nuk ka ministër, kryeministër në botë që flet me dikën në telefon të lani durët, lani fytyrën, bëni këtë. Të shpëtojmë ky njeri. Pra unë mendoj që është detyrë qytetare që ne të rrymë lirinë tonë. Kush puna tani se po japim shumë rëndësi njeriu të parëndësishëm. Është ta them emocionalisht, është një ditë e trisht, është e trisht. E kam përshtypjen që një pjesë të gjithë qytetarëve të Tiranës, Shqipërisë, nuk janë ndier mirë. Sepse ka një histori qyteti. Dhe nuk janë ndier mirë dhe nuk e kuptojnë pse. Ata do përpiqen dhe do thonë që jo po se e paret, jo po këtë. Unë mendoj që ky është një epsh i tij, është një ditë fatkeqe dhe sot duhet kishte shumë veta që të protestonin për të drejtën e tyre. Edhe unë e di që do vërshohen analistët e tij, ato Facebookat e tij, banalitetet e tij dhe më vjen gjë të keqe që shumë pak njerëz me dinjitet pas ka pasur ky vend, intelektual, gazetar, sepse kjo nuk është fjalë fare për opozitën. Nuk u prish PD-ja këtu. Pra njerëzit, shqiptarët e ndërgjegjshëm duhet të jenë këtu. Duhet të jenë për qytetarinë e tyre. Nuk mund ta dhunojnë këtë vend pa fond, nuk mund ta poshtrojnë këtë vend pa fond. Një pyetje fundit, zoti Velia, kryetari i Bashkisë Tiranës, në një komunikim që bëri me mediat, i shtriu dorën të gjithë atyre të cilët kanë pasur edhe një zë kundra. Pra sot. Komenti juaj? Më bëj një nder, pa ta them shumë pasërtisht. Mos më përmend më një vëmje, një njeri ndjes që nuk e marr vesh, a qesh, a qan, e ka përdor ndjes, po kam vetëm neveri. Nuk kam asnjë koment. Për disa njerëz banal nuk kam asnjë lloj komente. Ndjes publiku, ndjes gjithë, sot është ditë e keqe për ne, është ditë e dhimbshme. Njerëz banal që po shkaqsojnë me modelin e tyre do më bë këtë vetë. Neveri, vetëm neveri. Ju faleminderit. Shumë faleminderit. Atëherë Edvin ishim me zotin Alizoti në një koment të tij ngjarje çfarë ka ndodhur ditën e sotme, por edhe mbi shembjen e Teatrit Kombëtar me dhunën e policisë, por ajo se çfarë dua të shtoj është në lidhje me takimin që ishte parashkuar në orën 18 midis kryetarit Partisë Demokratike dhe kryesisë dhe ish grupit parlamentar. Ky takim do të mbahet, por është shtyr në një orë të pacaktuar, por ajo se çfarë mbetet e sigurt është që ky takim do të zhvillohet ditën e sotme për të komunikuar më pas me strukturat, me ish grupin parlamentar për mënyrën se si do të organizohen protestat në ditët në vijim. Të falenderoj Osman për raportimin dhe për intervistën me zotin Alizoti. Faleminderit. Ne tani do të kemi një shkëputje shikues të nderuar për pak momente publicitet, vazhdoni të qëndroni me ne për t'u informuar në lidhje me zhvillimet më të fundit.